për gjatë 3000 viteve, Durrësi ka qenë pikalisë e tregtisë që zhvillohej në pelgun e Mesdheut dhe Adriatikut lindor, duke u emërtuar me të drejtë nga autorët antik si Taverna e Adriatikut. Një kaluar e shndruar në histori që her pas here kanë nxjerr kryet nga nëntoka e qytetit, sa antik aq edhe bregdetar. Sipas arkeologut Bledar Bica, mozaikët e qytetit të Durrësit janë një thesar, të dokumentuar, të gjithë të konservuar. Por për momentin disa prej tyre nuk janë të vizitueshëm. Këto janë mozaikë të dokumentuar, të gjithë, të konservuar. Për momentin disa prej tyre nuk janë të vizitueshme, por janë të konservuar, të mbuluar me rër për të ruajtur. Disa i kemi të vizituar si që i bukurosë të Durrësit, Muzeun Historik Kombëtar Tiranës, mozaiku amfiteatrit, mozaiku Bazilikës Arabi, mbuluar po është si sit. 25.000 është numri objekteve që flem në magazinat pranë Muzeut Arkeologjik për arsye studimi, të gjithë të zbuluar në Durrës dhe rrethinat e tij, tregues të rëndësisë që ka pasur qyteti në çdo periudhë. Shumë pranë këtu kemi një pjesë të madhe të objekteve të cilat ruhen në fonde. Në pjesën e mbrapsht të muzeut janë fondet ose magazinat, ku ruhen mbi 25.000 objekte të tjera të zbuluar, sepse të gjitha këto janë zbuluar në Durrës, qytetin e Durrës dhe përreth. Kjo tregon që ka pas një rëndësi të madhe qyteti i Tiranës, Epidam Durrës, në të gjitha periudhat. E kemi konstatuar në objektet të cilat janë zbuluar dhe ruan jo vetëm në ekspozitën e përhershme muzeut, por edhe në fonde. Një pjesë e tyre presin të ekspozohen duke u hapur në vazhdim pavionet e tjera. Objektet e fondet i përkasin është një proces studimi, është Instituti i Arkeologjisë. Këto objekte kalojnë një proces studimi dhe dokumentimi të periudhave të ndryshme dhe për këtë arsye mund të merret ana ligjore pastaj. Qëditërisht, arsye pse ato mbahen larg syve të vizitorve është e paqartë. Nuk mund të ekspozohet çdo objekt, shprehet punonjësi i Muzeut Arkeologjik Bica. Arsye pse nuk janë të ekspozueshme është sepse nuk mund të ekspozohet çdo objekt, për arsye se janë shumë tepër objekte. Dhe këtë ekspozitë përhershme që kemi është me shumë vlerë. Dhe është e pëlqyer nga gjithë vizitorët, jo vetëm vizitorët, por edhe studiuesit që vijnë. Ato janë në proces dokumentimi dhe studimi, bashkëpunimi ndërmjet institucionesh duke ndjekur bazën ligjore gjithmonë. Premtimet për t'i dhënë Durrësit shkëlqimin e merituar duke pasur në fokus arkeologjinë nuk mungojnë, por qasja ndaj objekteve apo monumenteve të trashëgimisë kulturore të qytetit antik është vetëm në letra, duke bërë që dhe vetë numri vizitorëve në Muzeun Arkeologjik më të madh në Shqipëri të reduktohet ndjeshëm vitet e fundit.